Kleada Kabashi nga fshati Shtermen është një punonjëse e patrullës së përgjithshme të policisë në Elbasan. Çdo ditë ajo përballet me rrezikun e virusit COVID-19 me qëllim garantimin e sigurisë për qytetarët. Të jesh një punonjës policie është një sakrificë. Policia e shtetit, ne si patrullë e përgjithshme, kur në vendin tonë dhe në të gjithë botën jemi në gatishmëri të plot për mbrojtjen dhe sigurimin e jetës të qytetarëve. Qytetarë largohen nga parku. Gjatë kohës që është në patrullim, Kleada tregon për Vision Plus se detyra e saj është bërë më e vështirë pasi shumë qytetarë nuk i zbatojnë oraret e liridaljes. Zonja dhe zotëri largohen nga parku. Një pjesë e qytetarëve mirë kuptojnë këtë pjesë pasi janë të vetëdijshme që e kanë thyer rregullin, por ka edhe pas raste që të cilët nuk e kanë pritur mirë. Për Kleadën, edhe pse vëmendja e policisë në këto ditë është fokusuar tek respektimi i masave nga ana e qytetarëve, lufta ndaj krimit vijon të mbetet një prioritet.